Meri Medelishi mohon presionet. Kishte shansin të bëhej deputete e Lezhës duke marrë mandatin e ministres Nimi Kodheli, por ka hequr dorë, shkak thot se është sëmundja e saj. Arsyeja vetme që unë do të tërhiqesha si deputete, do të ishte vetëm nëse do të avancon të smundja ime. Në kushtet kur smundja ime po avancon, e shoh të pamundur për të përballu mërkesën e punës në komisione dhe në stanca parlamentare. Më shqetëson fakti që në shumë media janë keq interpretuar thënjet e mia. Pasi, as ndaj meje si person dhe as ndaj familjes time nuk ka patur presione. Lezhë është një nga qarqet ku socialistët nuk ishin respektuar kuotat gjinore ndaj dhe siç detyron kodi zgjedhor, Noteria Delishi, ndonse e pesta në listë, mori mandatin në vend të kandidatit të tretë Arben Dokës. Tani që edhe Delishi hoqi dorë, mandati kalon gruas së fundit të mbetur në listën shumë emërore të PS-s, Mirela Neli Sykut.